Përshënditit e dashur në zonës të klasave të teta, tema e ditës së sotme që është një përsëritje sërrisht nga klasa e 7, është në ndikimi njëriut në zingjerin ushimar. Vini njëre e foton që kam zjedur për juve. Induke parë në foto një dorë, njërzore, e cila në banë globin të kësorë. Qëfar dhe të thotë kjo? Kjo dhe të thotë që njëriut mund të ketë ndikim pozitiv ose negativ në bimjedisin dhe nëse a i ka ndikim pozitiv ose negativ në bimjedisin, ndikimi është i drejt për drejt në zingjirët u shimar. Qëfar është mjedisi? Mjedisi është ndërthurja e kushteve të jashtë me fizike, natyrore, që veprojnë dhe ndikojnë në rritjen, zhvillimin dhe mbjetesën në organizmave. Analizojmë figurën në vijim. Ju shikoni një habitat ujarë. Kam zidur për juve një të tjil dhe kam përcaktuar një zinëzirë vëshimor. Fitoplankton, zooplankton, pesh, peshkaqen. Rikujtojnë bashk, fitoplanktonet janë gjalesa, mikro gjalesa bimore, detare, ujore. Zooplankton janë të vogla, shtazore, që ushen me fitoplanktonin, peshqit, që do të ushqenë me zo plankton dhe peshka qenët që ushqenë me peshqë. Rikujtojmë ndërko dhe zingjirët u shimorë, ku gjales, më falë shigjeta, do të thotë që gjalesa për arse konsumohet nga jo pas arse. Cilat janë halkat e zingjirët u shimorë? Kemi thënë që një zingjirë u shimorë fillon me bimë. Atëhere halka e parë zingjirët u shimorë është fitoplanktoni dhe është prodhues. Halka e dytë është konsumatori i parë. Pra, zo planktoni është konsumatori i parë. Peshku është konsumatori i dytë, dhe peshka qeni është konsumatori i tretë. Pyetja tjetër që shtrojmë është, qëfar do të ndodhë nëse populata e peshve do të paksohej? Shikojmë zëngjirin u shimarë. Në qoftë se populata e peshve do të paksohej, qëfar do të ndodhë? Atëherë, peshka qenët që ushqehen me këtë peshk, do të fillojnë të reduktohen ose të vdesin, pra populata e peshkacinve do të ullet sepse nuk do kenë ushqim. Ndërko, zo planktonet do të rriten, populata e tyre do të rritet, për ersuje sepse nuk ka kush i konsum, konsumon ato. Pra, ndërhyra një një nga halkat e zinjirit u shimorë, si e prishjen e të gjithë zinjirit u shimorë. Nëse në dem ndodhë një ndotje që ndikon vetëm në fitoplankton, si do të ndikoj në zingjirë në shimor? Fitoplanktonet, tham, janë gjalesa, mikroskopike, bimore, ujore. Në që ndotja ndodhë vetëm tek kë gjalesat bimore, atër është ka që thjeshtë. Tuk e qënë se ato janë halka e parë, janë burimi energjisë për të gjithë gjalesat të tjera, pra, halkën pasarë se e me rafë, atëherë nuk do kishte të kishte ekzistencë të zinxhirit ushqimor. Pra dëmtimi i një ndërhyrje njerëzore do të bënte dhe ndikimi drejt për drejt në në gjallësat bimore do pra të bënte pra prishje të zinxhirit ushqimor. Do të doja të ndaja me ju një tjetër shembull mbi ndikimin e njerëjut mbi uh, zinxhirin ushqimor, pra mbi mjedis. Posumi është një loj gjales që ndodhet në Australi dhe u fut në Zelandën e re për të shfridzuar për gëzofin e ti. Shumë po sume, shpëtuan nga ferma dhe numëri tyre sot ka rritur dhejnë në 30 milion. Këto kafsh u shqenë me lastar të rinë të pëmve, pra dhe këtë reja të, të pëmve, dhe nuk kanë përstachmëri, pëmët e Zelandës e re nuk kanë një përstachmëri për të mbrojtur nga posume. Po gjithashtu, duke ngrën shumë, rizikojnë ushimin e kafshëve dhe shpendëve të zonës. Ata hanë gjithashtu vezë dhe zojtë e sapu që të këtyre shpendëve. Pra qëfar për ndodhë? Një riu e ka fudur posumin për të rritur për nevojat e ti, pra për, për të ashtuzuat e për gëzofin e ti. Ndërko, kjo dorë njërzore po bën shkatrimin e, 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 e bimsisë pra sepse a i ushjet me lastar të rritë pëmbe. Ndërko, jo vetëm kajq, por ata ushjen gjithashtu dhe me vezë dhe me zojsh të sapo qelur. Kështu që pra po ndërpresin vazhdimësin e disa lojeve. Kjo është një ndërhyrje që ndodhë e, për shkak të njerëzve, por që normalisht ndikon negativisht. Një pyetje në fakt që është për të vlerësuar është që me qënë se njërë zindikojnë në zingjirin u shimor, a rrinë këto ndotës nëse ka në tryeza tona? Pra pëtja tjetër që shtrojët është si a rrinë ndotësit në tryeza tona. Në faktë, që të përgjishim i kësaj pyetje, ju duhet të dini se qëfar janë ndotësit. Ndotësit janë gjithëlloj substancët cila është e dëmshme për organizmin tonë. Me gjitha të, do të ndalemi tek pesticidet. Pesticidet janë substanca që përdoren për të vrarë insekte dhe lojët të ndryshme parazitash. Njërë ju i përdor pesticidet dhe të përdorura në një mas të caktuar është e lejushme, sepse do duhet që të vrasë një loj paraziti për shumë që ka parazituar një bimë. Por, raset kur këto pesticide përdorin në bi normën e lejuar, atëherë këto pesticide akumulohën në bim, ose në që ose janë shumë në to, kur bie në reshjet, shirat, to ka shplahet dhe këto pesticide shkojnë në det, dhe i tek gjalesat ujore detare, apo në lumenj. Pra, nëse vini re, un kam dhënë një shembull këtu për ta kuptuar. Kemë një njerëz i cili është duke spërkatur uh, me pesticide parcelën e tij, ëh, uh, që është me misër. Këto pesticide akumulohen në bimën e misrit që konsumohen nga pula dhe njeriu që konsumon pulën, ëh, uh, ndërkohë ka marr uh, pesticidet, por jo vetëm kaq, po i ka marr shumë fish, sepse nëse sasia në miligram në një bim misri, më falë, do të ishte x, atëhere pula nuk konsumon vetëm një bim misri, po konsumon 3, për shumë po themi, atëhere do të shumë 3x. Kështu që, uh, kur kalëm nga një halkë ke zinjëri të shimorë, uh, sasia e ndotësve vjen duke uritur dhe ajo mund të kaloj dheri në trezatona. Efektet pozitive dhe të një, negative të njëri në bimje dis. Uh, në fakt, i, me shëmbu që përcaktova, i vura theksin efekteve negative të njëri në bimje sepse ne pa tjetër që duhet të ndryshojmë uh, në mënyrë që uh, të jemi më dasha mirës me mjedisin. Në fakt, Absolutisht që dora njërzore mund të bëjmë rekulli dhe mundet që uh, me, me, me nisma shumë të thjeshta për pastrimin e mjedisit të arruajat të. Ajo mund, uh, njëri u vetë mund të kryoj zonat të mbrojtura, uh, pra zonat të mbrojtura që nuk lejohet uh, gjuetia apo uh, ato reguloret përkatse që mund të uh, përcaktohen, mund të ruaj rezervat natyrore, pra të përdor burime të rinovushme dhe jo burime të parinovushme, pra jo burimet që, si nafta, gazi natura, apo që mërguri, dhe që është më rëndësishme të vendosim ligjet, por dhe ti zbatojmë ato që janë nëmbrojtje të mjidisit dhe të gjalesave. Ndikimi negativ do t'ishtë një lisë shumë e gjatë. Bishfrydzimi është një fenomen që ndodhë, dhe për arsujet të mbi popullësis, edhe bëhet kështu mbi shfrëgjimi i, i mjedisit. Uh, ndotja, ndotja nga format e ndryshmet të ndotjes, që nga ndotja arit e tokës, e ujt, por nga mënyra më të ndryshme që ju i keni thënë edhe për gjatë klasës e shtatë. Shpilzime, uh, prerja e një si përfaqet të caktuar për shumull pëlli për ngrite një një ferme. Uh, kjo është sërisht një efekt negativ që uh, shkaktohet, por që njëri ju për nevojat e ti uh, ndërhyn pra mbi mjedis. Humbja e biodiversitetit është pasoj e shpëllëzimit. Hargjon rezervat natyrore, pra kjo është negativ, në thamë më ruan rezervat natyrore, është në pozitiv. Nëse i hargjon rezervat natyrore, pra burimet e pari për të rriqme, Uh, jemi duke vepruar gabim, pra të mundojme sa më shumë të minimizojmë për dërimin e tyre. Emetimi gazëve në atmosferë në groja globale, derdjet e naftës, rritja popullësis, e shumë e shumë të tjera që uh, dodoja që juve tja shtonit kësaj liste, qoftë në efektet pozitive apo qoftë në efektet negative, të ndikimit të njëriju të mbi një uh, i cili pra ndikon drejt për drejt në zingjirin në shimarë. Pra jo që ka diskutuam dhe rikujtuam së bashku sot, ishte uh, ndikimi një riut në zingjire të shimor, se si a i mund të ndikoj pozitivisht dhe negativisht në bje zingjire të shimor. Rikujtuam dhe njëherë halkat e zingjire të shimor, morëm shëmbuj për ndikimi negativ të një riut, thamë se si në do të sit në zingjire të shimor mund të arin dhe i në të rizitona, dhe ju lam dhe tyrë që të vazhdoni tabelën në bi efektet pozitive dhe negative të njerit në bi mjedis. Duke ju falinderuar për vëmondjen, një rupafshim në orë të tjera mësimore.